mes tjera është po thujnë është përqarës. A di kush o përqarës? Përqarësi maj malë i kësaj fushate zgjedhore është Bedri Homza dhe klika e tij e PDK-s Mitrovic, të cilën unë nuk ja fali nas një rrethon. Për shkak se ata e kanë shfrytzu prezencën e një qytetari, për cilën unë nuk e di as emrin nuk e di. Ka ardhur në një tubim ku ne kemi qenë bashkë me kryeministrin Kurti, ai zotnia qenë ka pjesë e një iniciative për ndërtimin e një kishe në Bajgur, për cilën unë nuk e di as cili është projekcioni e krejt asaj. PDK-ja, Bedri Homza, përmes disa eksponentëve, fatkeqësisht edhe një hoxhi involvum në atë proces, kanë vazhduar dhe vazhdojnë me dërku mesazhe tek besimtarët e besimit islam, duke thonë që unë po vi për me dëmtu islamin në Mitrovic. E këto nuk ja fali kur Bedri Homzës edhe PDK-s, për shkak se ai po del që është përqarësi maj madh i shqiptarëve në histori. Nëse dikush është qu, edhe nëse ka vlerë shoqënia, etnia dhe kombi shqiptar, nëse na ka shqu diçka si vlerë, është toleranca ndërfetare.